Unë nesër do t'jem në Varrim, sot kam marrë informacionet, kam komunikuar me përfaqësues të ndryshëm të fshatit Llogaxhi. Unë një një të afërm të kësaj familje, Kianin, që është djali i agjës me Asaedi, familja nga informacionet që kam babai kishte vdekur, vllai nuk kanë motrat. Domthonë, por nesër do t'jem gjithsesi në Varrim, i kemi ndërmarrë gjitha veprimet për të ftuar, për të organizuar vizite nesër gjatë ditës në familje dhe për të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit. Përsëri shpreh ngushëllime, s'ka asnjë dyshim, rast shumë i rëndë që na ka prekur të gjithëve pa dallim. Dhe po flasim për reagimin shtetëror, që është reagimi institucional, që do duhej të ishte profesional, edhe do duhej me kry punën e vetë, edhe këtë reagimin shoqëror. Brigada e TikTokut, brigada e Facebookit, batalioni 2, batalioni 3, mlef kanë shoqni, po nuk ka gatishmëni që me shku për tej. Këtu në reagimeve, bile ka tendencë mu marrë me kush çka tha edhe kush si e drejtoj mlefin ma shumë se sa me thelbin. E thelbi është që uvra një grusht atë zandi. Po, tash deputeti, vetëm sa i shprej ngushëllime familjes, dhe nëse i shikoni tre statuset e Facebook kryeministit Kurti, nas një vend nuk i shprej ngushëllime viktimave. Bot fjallë për një grua të re që është vra në njërë më mizore, me një foshnje mbarë, dhe tre statuset e ti, kërkun askun nuk e kam po që i shprej ngushëllime familjes dhe për humbjen e madhe që ka ndodhë. Çka pom aty? Të statuset e kryeministit pom se i kemi dy shqiptarë më pak dhe këtë do tjenë tuk e menduar armit shtonë. Thua se ata vetë të pomerë me këto statistika, sa i kemi na më pak ose më shumë, me një tonalitet më shumë nacionalist e sa dhe mshuri reale për rasin e viktimeve. Çka na ka ndodhë? Nëse i shikoni, atje është urdhër mbrojtja me 13 shtator 2022, me gjasë që nga një gabim, pas 2 muaj e gjysme, me 30 nëntor 2022, ndodhë në best institucioneve me urdhër mbrojtje, ndodhë vrasja për të cilën nuk marrin asnjë masë institucionet relevante. Është këtu sistemi drejtësisë dhe policia e Republikës Kosovës. Dhe mas gjithë kësaj që ka ndodhë, do me thonë shohim disa sugjerime për nivel të poshtë, do me thonë se si duhet marë përgjegjësi, po asë kryeministi, asë kush nuk folë për një akt moral dërheqjes, do me thonë të kaluara nuk është se kemi po shumë raste kur dikush, ndo një ministr ka dhënë dërheqje, kemi një ministr brendshëm, Fatmir Xhepi, i cili e dinë zoti deputet këtu, që ka dhënë ndërheqje për një përgjithësi që si ka taku ati. Se në atë kohë kur ka dhënë ndërheqje për vrasjet protestave të vitit 2007, ai nuk ka pas kurfar kompetence si ministri brendshëm, gjitha kompetencat i ka pas policia në miku të Kosovës. Dhe më thonë, kurfar maste, ma di asë nuk i shprejt në ngushëllime viktimave, se mop këtu se të kush duhet me marë përgjithësi, së përshiet asë në horizont. Në anën tjetër është një situatë tjetër që edhe me e thirë në përgjegjësi dikë kena pak të lashe të mos pas ministrë të shëndetësisë, të mos pas krye prokurorë, po të funksionu me ushtruz dhe tyre, të funksionu me ushtruz dhe tyre dhe në disa institucionet tjera përfshi drejtorin e policisë, për mos me thonë që edhe klinika e ginekologjisë nuk ka drejtor, ka ushtruz dhe tyre, ose reportin e cilin ka qenë e shtruar viktima, po flasim për njerës të cilë të para zdojnë me marë përgjithsi, ose institucionet që nuk dojnë me uanvesh ato përgjithsi, dhe dyta prej kujt tash me kërku. Po tash në kësi raste ne kemi pasi prej përgjithsis kritike.